ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Shtyhet vizita e Derek Chollet në Kosovë dhe vendet e Ballkanit. PDK akuzon pushtetin për keqpërdorim në rezerva shtetërore, kërkon hetime. Deri në 5 orë pritje për të hyrë në Kosovë nga pikë kalimi dhe Ujbart. Moti sot me diell, temperatura deri në 32 gradë Celsius, nesër pjesërisht i vranët. Të nderuar dëgjues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Bahri Morina, e redaktori e edicionit Rezarta Zekaj. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Chollet, e ka shtyrë vizitën e paralajmëruar në Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë, në Serbi. Kështu ka konfirmuar për RTK-n këshilltari për media i presidencës Bekim Kupina. Ai deklaroi se shtyrja u bë për shkaqe objektive. Nuk ka anulim të vizitës, por jemi informuar se ka shtyrje të datës për gjithë turin balkanik për shkaqe objektive të njërit nga antarët e delegacionit, deklaroi Kupina. Vizita e këshilltarit të lartë të Dashit ishte paralajmëruar të mbaj me 30-31 korrik. Katër kryetarët e komunave veriore duhet të japin dorëheqje, pastaj të shpallën në zgjedhjet e parakoshme atje. Mënyra vullnetare e dorëheqjes së kryetarëve është opsioni më i lartë dhe më i pastër për të shpallur zgjedhjet e parakoshme, thonë njohës të rrethanave politike në vend për Radio Kosovën. Ata vlerësojnë se qeveria duhet të tregojë se e ka seriozisht çështjen e kompromiseve për qetësimin e situatës në veri. Barda Shkreli. Ish drejtues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por edhe ish kryetar komunal kanë shpjeguar se ligji për qeverisje lokale parashet tri forma administrative për të shkuar në zgjedhjet e parakoshme. Për ish kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmetin, dorëheqjet janë opsioni më i lehtë dhe më i pastër. Dorëheqjet shkaktojnë zgjedhje të reja që do të mbahen brenda një periudhe të shkurtër, gjithsej 60 ditë, shkroi Ahmeti në Twitter. Këtë mënyrë përkrahet dhe Instituti Demokratik i Kosovës. Megjithatë, Eugen Cakolli nga ky institut thot për Radio Kosovën se dorëheqjet varen nga vullneti i kryetarëve komunal, dy prej të cilëve nuk vijnë nga partia në pushtet. Normalisht kjo varet nga pjesa e vullnetit politik për ndërmarrë veprim illa si dhe një dakordimi më të madh politik në rrot por në mes të Kosovës dhe partnerëve ndërkombëtar, por pastaj edhe brenda spektrit politik, për shkak se duhet të mos harrojmë që dy prej kryetarëve nuk vijnë nga partia e vetë kryeministit Kurti, por nga një parti tjetër opozitore, andaj duhet patjetër që të ketë konsultime edhe me ta. Zgjedhjet janë obligim që dalin nga një marrëveshje ndërmjet zëvendës kryeministrit të Kosovës Besnik Bistimi dhe të dërguarit të BE-s për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak për shtensionimin e situatës në veri. Qeveria Kurti ndonë se ka thënë se autoritetet e vendit janë duke u përgatitur për zgjedhje, ai thotë se ato nuk mund të mbahen pa u hequr sanksionet e BE-s ndaj Kosovës. Por për analistin Artan Muhaxhiri, deklaratat e tilla kanë për qëllim që të nxjerrin Kosovën përfituese pas kompromisit të bërë për situatën në veri. Kosova gjithsesi duhet që të dëshmojë se e ka seriozisht çështjen e kompromiseve dhe nuk do t'i befasoj për të keq as aleatet amerikan, as aleatet evropian me ndonjë aventurë të re nëse masat largohen dhe mbahen zgjedhjet në veri, gjë që do të çojë edhe në një deeskalim të situatës dhe normalizimit të gjendjes së përgjithshme. Njohës tjerë të situatës politike thonë se në cilin do opcion që inicohen zgjedhjet, duhet të kenë parasysh edhe koston me të ulet financiare për mbajtjen e tyre. Kryetari i kuvendit Glauko Njufca e ka dërguar për mendim në Komisionin e Venecias projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për Këshillin Prokurorial të Kosovës. Në njoftimin e kuvendit thuhet se duke qenë se drafti ka pësuar ndryshime që nga vlerësimi i Komisionit e Venecias, kryetari Konjufca ka kërkuar opinion për projekt ligjin në tërsi, duke e konsideruar si vendimtare në arritjen e objektivit për reformim të Këshillit Prokurorial të Kosovës. Ambasadori i BE-s në Kosovë, Thomas Sunjog, ka mirëpritur gatishmërinë e kryeparlamentarit Glauko Njufca për të konsultuar me Komisionin e Venecias për ndryshimet e rishikuara në ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës. Pajtueshmëria me standardet evropiane është prerogativë kryesore në zbatimin e reformave, ka shkruar ai në Twitter. Sunjog ka thënë se rekomandimet e Komisionit të Venecias duhet të zbatohen plotësisht në finalizimin e kësaj nisme të rëndësishme ligjore.
Partia Demokratike e Kosovës e kaftuar organet e drejtësisë që të marrin masat e menjëhershme për, siç thon, aferën korruptive me rezervat shtetërore në qendër të së cilës qëndron ministrja Rozeta Hajdari. Deputetja e kësaj partie, Eliza Hoxha, në konferencë për media, tha se përgjimet e publikuara dëshmojnë vjedhjen e qeverisë në rezervat shtetërore. Ardiana Hajzeri. Deputetja Partisë Demokratike të Kosovës Eliza Hoxha në një konferencë për media ka akuzuar qeverinë për kështëpërdorim të rezervave shtetërore. Ajo tha se ministra Rozeta Hajdari është përfshirë në kështëpërdorimin me rezervat shtetërore. Atë që Partia Demokratike e Kosovës e ka thënë tash e sa muaj më radh. Sollin e pa korrupsionin, abuzimin dhe çthurjen morale, ligjore, institucionale të qeverisë së zdravë. Keq menaxhimin e buxhetit të qytetarëve dhe në hajnin me rezervat shtetërore. Tashmë është bërë qartë se Rozeta Hajdari ka kryer keq përdorim dhe abuzim me detyrën e saj zyrtare, duke kontraktuar mallra dhe duke i paguar të njëjtat pa i pranuar ato. Ajo tutje ka thënë se ky është një nga skandalet korruptive që cenojnë jo vetëm rezervat, por edhe integritetin e përgjithshëm të institucioneve publike. Keq përdorimi me rezervat shtetërore është një nga skandalet korruptive që cenojnë jo vetëm rezervat, por në fakt cenojnë integritetin e përgjithshëm shoqëror dhe institucional. Të vjedhësh e të abuzosh me elementet bazike të jetesës, si që është gruri, vajt e të tjera, është hajni e pa precedent që ka instaluar për kërështë qeveria. Hoxha i ka bërftes organeve të drejtësisë që të marrin masat e menjëhershme, siç ka thënë ajo për këto abuzime e afera korruptive në Ministritë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Ajo po ashtu ka deklaruar se deputetët e kësaj partie nuk do t'i votojnë marrëveshjet ndërkombëtare për shkak të sanksioneve që SBA dhe BE ja kanë vendosur Kosovës si pasojë e veprimeve të kryeministrit Albin Kurti. Ndërkohë, shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka komentuar raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e investimeve në Kosovë për vitin 2023. Tahiri, përmes një postimi në Facebook, ka thënë se ballafaqimi me shumë kriza të njëpasnjëshme të qeverisë Kurti konfirmon se kjo qeveri i ka humbur 2 vite pa asnjë sukses në fushën e zhvillimit ekonomik. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Në pikëkalimet kufitare me Serbinë, edhe sot po vazhdojnë pritjet e gjata të bashkëdhetarëve që po vinë për pushimin në Kosovë. Veturat që po hynë në Kosovë po presin mbi 5 orë. Sipas të dhënave të fundit të qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, te pikëkalimi kufitar Dheu i Bardh, pritjet po shkojnë mbi 5 orë me një kolon të gjatë mbi 800 metra. Një pikë tjetër e ngarkuar është edhe ajo e Merdarit, ku pritjet për të hyrë në Kosovë po shkojnë deri në mbi 2 orë e gjysmë. Pas vendimit e Komisionit për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve nga ana e Ministrisë së Industrisë, e cila pretendon që Klan Kosova nuk ka bërë ndryshimet në dokumentet përkatëse, Klan Kosova e ka dhënë sqarimin shtesë. Në sqarim thuhet se dokumentet e ndryshuara mbajnë datën e 20 qershorit dhe të njëjtat janë dorëzuar në ARBK me datë 21 qershor 2023. Tutje thuhet se Klan Kosova do ta ushtrojë të drejtën e saj ligjore për të kërkuar anulimin e këtij vendimit të kundërligjshëm, si dhe do të prezantojë provat dhe shkeljet nga ana e Ministrisë së Industrisë dhe ARBK-s. Ndërkohë, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka njoftuar se në mbështetjen e mediave dhe organizatave të shoqërisë civile, nesër do të mbajë protest në shenjë revolte për pezullimin e certifikatës së biznesit të Klan Kosovës nga Ministria e Industrisë. AGK ka bërë të ditur se protesta me moton Demokracia vdes në errësirë do të fillojë në ora 12 në sheshin Zahir Pajaziti. Më të rejat nga ekonomia. Ekonomia e Kosovës ka mbetur në nënhijen e politikës, derisa për zhvillim ekonomik më tepër janë duke kontribuar komuniteti i biznesit dhe diaspora, derisa përfaqësuesit e bizneseve theksojnë se ka një stagnim të inflacionit, qytetarët ankohen edhe më tutje për çmimet e larta në treg. Ekonomistët shtrojnë nevojën për monitorim të tregut nga ana e inspektorëve kompetent. Majlinda Doda. Çmimet e disa artikujve ushqimor kanë shënuar një rënje të lehtë dhe ajo varrehet tek perimet, qumshti, djathi dhe vezët, përderisa ka një ngritje të çmimeve tek pemët. Qytetarët ankohen për çmimet të larta të produkteve bazike. Kvalitet jo, çdo produkt ka rritje. Ajo është shtrejtu, vetëm ajo që ka mundësi mundet me i ble. Ekonomisti Safet Gërgjaliu në një prononcim për Radio Kosovën thotë se derisa në vende të ndryshme evropiane kemi një inflacion dhe çmimet janë stabile, në Kosovë lajmërohet ulja e inflacionit derisa
kemi ngritje të çmimeve. Ai thotë se Kosova është duke importuar një inflacion, të cilin po e paguan qytetari i Kosovës. Një strektis spekulative, munges të monitorimit të tregut, në veçantim munges të inspektorve, diaspora vre, që shumë produkte të importuara shumë shtret janë në Kosovë, shërsa në vendet evropiane. Duhet të bëtë më tepër për mbështetje sektorit privat, për mbështetje sektorit produkt, sepse kras importer ne jemi duke importu edhe inflacion, që këtë inflacion sot për pagun qytetari i Kosovës për mes ngritjes të çmimeve. Ndërsa përfaqësuesi i bizneseve Agim Shahini, duke folur për Radio Kosovën, thotë se inflacioni në këtë vit ka një stagnim, por janë disa produkte që janë ende në nivelin e lartë. Në Kosovë, ekonomia të goditet nga kriza ekonomike globale, nga rritja e çmimeve, por ashtu edhe nga inflacioni. Gjitha këto e ka bërë që Kosova të jetë një vend rreth 23% të qytetarëve jetojnë varfëri. Kosovë mund të jetë edhe më keq nëse qeveria e vendit nuk e vend si prioritet zhvillimin ekonomik. Agjencia Statistikave të Kosovës në matjen e fundit ka bërë të ditur se indeksi i tërësishëm i harmonizuar i çmimeve të konsumit është më i lartë në një mesatare prej 2.8% në muajin qershor 2023, krahasuar me muajin qershor të vitit 2022. Lajme nga bota. Rusia e ka akuzuar Ukrainën për sulm me dron në Moskë, si pasojë të cilit janë dëmtuar dy ndërtesa dhe është mbyllur për pak një prej aeroporteve të qytetit. Droni është rrëzuar në rajonin Odintsovo në perëndim të qendrës së qytetit dhe dy të tjerë janë neutralizuar, por janë përplasur në për objekte, ka thënë Ministria Ruse e Mbrojtjes. Ministria ka cilësuar aktin si tentim për sulm terrorist, i cili është penguar. Parashikimi i motit. Në Kosovë aktualisht po mban mot me diell, temperatura më e lartë arriti në 32 gradë Celsius. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës njofton se javën e ardhshme temperaturat maksimale do të shkojnë deri në 36 gradë Celsius. Të hënën do të ketë diell me vranësira që do të përcillen me rreshje të shiut. Temperaturat do të lëvizin ndërmjet 15 dhe 28 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, kjo ishte tëra e përgatitur për këtë edicion lajmësh. Ju faleminderit për vëmendje, mirëmbrëmje.